Gjykata e apelit nuk ka pranuar të liroj 6 pasurit që u sekuestruan ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Vendimi është marrë këtë dhejnë ku trupa e gjukuese, refuzoj kërkesën në avokatëve të ish nume 2 të qeveris të akuzuar nga SPAK për korupcion, shpërdërim detyre dhe pastrim parash në procedurën e miratimit të konxhencioneve të mbetjeve në Tiran, Elbasan dhe Fier. Bëhet fjalë për 4 apartamente në i pronësit të ish zëvendës kryeministrit, si dhe 2 llogari bankare të pokoti shtetasi, me shumën e 124.300 euro. Në 14 qershor kuvendi vendosi me shumicë votash kërkesën për arrestimin, por deri më tani nuk është bërë mundur gjetja e tij. Pas kësaj SPAK firmosi urdhër arrest ndërkombëtar me masa shtrënguese, arrest me burg për veprat penale, shpërdorim detyre, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Kjo për faktin se ai nuk u gjet në territorin e Republikës së Shqipërisë, ndërsa avokatët e tij më herët kanë deklaruar se ai qëndron në shtetin anglez. Ndaj tij në parlament u paraqit një raport për 110 faqesh, ku pretendoheshin shkeljet ligjore për nënshkrimin e 3 inceneratorëve. Madje në dosje thuhet se pronarët e konxhencioneve fshiheshin pas pagesave për disa prona të ish numrit 2 të qeverisë.